Ne më neve së këll, mi më brëma dhe falim deri shumë për kohën. Mi më brëma gjithë. Besoj që ke përfundu komentimin Interi pas ka fitu një rezultat s'di. Për mu jo i mirë, për ty nuk e di mirë, po falim deri që gjithë e kohë dhe njëherë. Fillimisht, po du me të pyt rrëth grupit së këll, si është pritër këj grup nga drejtuesit e federatës dhe opinioni futbol dashës në Shqipëri pasi që ti e shumë i afërt me ta? Për thëmë vërtetë një grup i fort, sepse mjafton që kosh skuadrat që janë, ma Itali, Spanja, po dhe Kroacia, nuk ka nevoj për themi për një koment madhe. Opinioni besoj ka qenë pak i dyzuar, sepse shumica e futboldarësve janë edhe ata që dhejdi ku i doni të përbale më dha për të shijuar, për të parë në stadion. Tani, unë mendoj që kur mërë pjesë në kampionat Europian, mendimi ime është që nuk ketë pak të nësi ndeshje të letë që mund të cilësosh. Aqë më tepër, unë duhet të them që ndoshta mund të tingulloj pak dhe e që diqme, apo ku di unë, por mund të them që më mirë që në ra një short e fort. Shqipëria gjithmonë ka rinë për ndeshje të mira me skuadrat e mëdha. Kujtoj që në Europianin e fundit, që ne morëm pjesë në Francë, Franca që ishte organizatorin në mundi vetëm në kohën shtesë, gjithin bani më ndërastet e shpërduruare me Zvicrën, ku ishte Gashi, ishte një rast flagrant. Dhe më pas fitua me Gonis Andikut me Romanin. Unë duhet them që ne jemi skuadër në rritje, pra tani më besoj që mund nëse do bërim një renditje skuadrat të dopta, mesatare dhe të forta, mendoj që Shqipëria tani hyn tek skuadrat mesatare. Kështu që kam parë gjithmonë që kur kemi skuadrat të një nivelli më të dobët se ne, ka ndoshta një shpërqendrim apo një efekt që okay, fillojmë të marrim disi më lehtë. Ndaj mendoj që me Italinë, me Spanjë dhe me Kroacinë do jetë absolutisht e fortë, por mendoj që në një ndeshje që zgjat 90 minuta, besoj kushdo mund fitojë ndaj kujtdo. A kemi gjasa që në këtë herë të dytë të kualifikimit në Kampionatin Evropian ta bëjmë befasinë, ta kalojmë grupin? Shiko, mundësi ka, sepse dhe vetë formula ta jepë të drejtë, duke qënë se kualifikojnë dytë parët, por kualifikojnë dhe 4 të tretat më të mira. Nëse ne arrim, po themi që sigurojmë një fitore me një nga skuadrat, nuk e dita një, pëse nuk mund të asë mund të bëjë parashikime, për mua janë 3 skuadra shumë të forta, edhe Italinë që kanë filluar e shojnë me skepticizë, me dyshim, dhe thonë nuk është Italia. Unë mendoj që të treja ato, dhe Spanja, dhe Italia, dhe Kroacia, shikojnë si Shqipërinë, si skuadrën e vetme për t'i marë 3 pikët. Por, unë mendoj që në rrasë ne arritë për mrekullim dhe t'marim i fitore, dhe pas do kishim gogja shanse për t'a mësuar më tej. Por, duhem parë dhe kombinimet e skuadrave të tjene se si do t'dalin. Ne në përbërje këtë vit kemi lojtarë shumë cilësor. Silvinho ka mundësi që të thrasë skuadrë, ma dhem, do tjetë shumë vështirë për të në momentin që do të përfiloj listën me 23 lojtarë për kampionatin Europian, sepse ka shumë alternativa, ka shumë lojtarë që po vinë mirë, por besoj që pjesa më e madhe, pjesa kryesore e lojtarëve do jenë paka shumë gati 67% ata që kontribuan në kualifikimin Europian. Oke, Cokal, edhe e përmendit që do tjetë mjaftë e vështirë që të bëtë kjo lista përfundimtare, për kampionatin Evropian Euro 2024, a mund ndodhë aje që ka ndodhër në herën e parë, pasi që atë e diskutuam edhe këtu në studio, pasi që 3 futbolistë janë larguar, 2 prej tyre kanë qenë nga Kosova. Shiko, ajo që ndodhi me, se më po të gjoja pak, e që ndodhi me Gjimshithin është vërtet për të ardhur keq, dhe sigurisht Gjimshithi është një djalë kampion, një djalë që me heshtje, arriti të fiton të nërfusht, të imponoj dhe sot është kapiteni që në do në udheq në kampionatin Europian. Por ndonjërë, ca zjedhe bëhen, më dhe po të këthejemi prapa në ko, Gjimshithi dhe ishte një moshtë re, dhe do vi një moment që edhe në këtë Europian do bëhet një zjedhje, më dhe në treneri nuk mund të marë 30 ojtare, do shikoj po thejemi më njërën se si do të luaj dhe dikush të mbetet jashtë, në mënyrë absolute, nga ata që edhe mund mund të kenë luajtur në këto kualifikuese, se nuk mund të marrë të 26-27 lojtarë. Tani, kur flasim mbrapa, sigurisht është okej, dhe të ngëllon okej, unë thashë, Gjimshithi është një ideal perfekt dhe për mua meriton komplimenta dhe në gjithë në ta djemë që ka komtare jonë që janë absolutisht për të duar të këtë, Gjimshithi është i pare që meriton respekti maksimal, sepse me heshtën e ti thashë, u imponua dhe shiko ku jemi sot se si ndë njerë zoti arim që të i sjetë gjera, po themin dhe nga Europiani që humbi,
me kontribut, do të thënë madje ishte edhe Veseli që e pranoi vetë në një intervistë tha që unë zgjora asgjë në kualifikuese, Gjimshidhi bëri gjithçka dhe në fund isha unë që shkova në kampionatin evropian. Por si këto zgjedhje ka kudo. Unë shpresoj që trajneri këtë herë të zgjidhë 23 lojtarë që do të hyjnë aty në punë sipas ideve të lojës që ka ai. Pastaj pa kënaqësi besoj që gjen në çdo kombëtare ka lojtarë që mbeten jashtë, kritika që kam tani ai pse u mor ky, pse u mor ai, kështu që janë në mendimin tim janë pa evituashme. Cekull, për ta mbyllur këtë lidhje direkte, parashikimi i renditjes sipas teje të grupit B pasi që do të marrë nga një mendim edhe nga të pranishmit në studio. Unë parashikimin tim them që Shqipëria tani nuk e di se ndaj kujt po shpresoj, uroj, nuk e di. Merë edhe si parashikim, shpresoj që të marrim 4 pikë. Tani se këto mundim nuk ta them dot, por mjafton që të marrim ato 4 pikë. Edhe do jemi, edhe kam shumë besim, dhe jo besim që vjen ndoshta nga euforia apo fakti që ne jemi shqiptarë, duam që Shqipëria të avancojë. Por është një eufori që vjen nga ajo që kemi parë në fushën e lojës. Nuk e di nëse Shqipëria do vazhdojë të jetë në qershor ajo që ishte në këto kualifikuese, sepse ka një pauzë shumë gjatë. Do të thonë mars kur të kemi testet miqësore, ndeshjet miqësore do kuptojmë diçka më tepër, por shpresoj shumë dhe besoj tek kualifikimi, nuk ka asgjë të pamundur futboll. Futbolli ka treguar, sidomos europianët dhe botërorët rezervojnë surpriza pafund, pse mos jetë Shqipëria tek e fundit një surprizë shumë e bukur. Faleminderit shumë, Sokal, ishte kënaqësi që të kisha në këtë lidhje direkte. Pa dyshim që në të armë do të bashkunojmë edhe më shumë, në mënyrë që t'ju kemi edhe prezent në studio. Faleminderit edhe një herë. Patjetër, faleminderit juve. Emision mbar.